散。Përshëndetje të gjithë të pranishmëve. Faleminderit për këtë pritje entuziaste. Të dashur miq që po na ndiqni nëpërmjet ekranit dhe rrjeteve sociale, jemi mbledhur në qytetin e mrekullueshëm të Ersekës, në bashkinë e Kolonjës, mes këtyre trevave shumë të bukura nga aspekti natyror, por edhe me njerëz shumë të mirë, shumë punëtor, por që gjithsesi e vuajnë situatën aktuale nga papunësia, nga ikja e të rinjve, qyteti duket i zbrazur. Ne do të diskutojmë sot për problemet e Ersekës dhe Kolonjës në tërsi, por edhe zgjidhjet dhe alternativat që do t'i japim këtyre problemeve. Unë kam kënaqësinë që t'i kaloj fjallën e hapjes kryetarit të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishës. Kam shumë kënaqësi që jam sot këtu, t'u shpreh ju falënderimin tim më të madh. Të përshëndes të gjithë banorët e Kolonjës, kolonjarët dhe kolonjarët kudo që janë sot. Këtu njeriu vjen në një trev frymëzimi. Kolonja është vendlindja e adhetarëve të mëdhej dhe mendjeve të ndritura të kombit në të gjitha fushat. Dhe në këtë kontekst, si një parti konservatore, si një parti e traditës, ne besojmë se nderimi për traditën, nderimi për trashëgimin pozitive, është një kusht themelor për të patur një të ardhme që meritojmë, për të patur një të ardhme të ndritur. Ndaj dhe ne qëndrojmë në vlerat tona kombëtare, në trashëgimin ton kombëtare, dhe sot kjo bëhet më aktuale se rallë ndo njëherë. Sepse sot ëndra shqiptare për një Shqipëri zonjë mes kombeve të zhvilluara, ëndër kjo të cilën kur rilina si tanë e shpallën, në atë kohë nuk kishte bashkim europian, por ata në mënyrë gjeniale e projektuar Shqiprin aso kohë pjesë e prendorisë otomane si një vend, si një zonjë midis kombëve të zhvilluara të Europës. Por duhet jemi realist dhe ta shohim të vërtetën drejt në sy. Kjo ëndër u formua pas shekujsh përpjekjesh të jashtëzakonshme të prendorisë otomane për të tjetërsuar kombin shqiptar. Shqiptarët në atë prendori ishin të vetmit, që nuk mund të mësonin gjuhën e nënës në shkollat osmane. Të gjitha kombet tjera u lejohej, shqiptarëve nuk u lejohej. Me qëllim në vetëm që ata të mos ishin më shqiptarë. Por kjo përpjekje shekullore dështoi dhe ajo elitë në të cilën Kolonja ka pjesë thelbësore, ajo elitë e kombit e projektoi
Shqipërinë në vendet më zhvilluara, në vendet e zhvilluara të Evropës. E vërteta është që ai projeksion u pagua me gjak, me sakrifica të gjithanshme, por shqiptarët ja dolen. Një periudhë kohë e shkurtër, mbreti bëri përpjekje titanike për ta deotomanizuar Shqipërinë. Çka kishte si qëllim vendosjen në kombet e zhvilluara europiane. Por në kundërshtim flagrant me interesat tona kombëtare. Në Tiranë instalohet Beogradi. Gjatë luftës Shqipëria bëi përpjekja për ta shndruar në Republik të shtatë. Nuk duhet bëj këtu histori, por tragjike është se sot, me efekte shkatrimtare për kolonjën dhe për Shqipërinë, ai që është sot në Tiranë, po bën gjithçka me Ballkanin e hapur për ta shtruar, si thot Aleksandar Vučić, Jugoslavinë e vjetër plus Shqipërinë, për ta bërë pjesë Shqipërinë të Jugoslavisë së vjetër. Pra, ndodhemi në një moment kritik. Unë e di se jo të pakt janë ata që thonë, po ne kemi hallë tjera shumë më të mëdha se kjo. Kjo nuk është e drejtë. Se për çdo njeri të qytetruar nuk ka interes më jetik për të gjitha interesat tjera se sa interesi kombëtar. Ata që e shkputën Shqipërinë dhe e bën të pavarur, ata e bën nga dashuria që kishin për Shqipërinë. Dhe Shqipëria ecën dhe do eci vetëm në qofë se ne e duam. Dhe fëmi tanë do t'jenë zotër të këti vendi vetëm qofë se ne imkojmë ata me dashurin për këtë vend. Vetëm qofë se ne i qëndrojmë traditës më të mirë. Vetëm kombet e qytetruar a zhvillojnë vendet e tyre. Vetëm shtetet patriotike zhvillojnë vendet e tyre. Nuk mund të zhvilloj vendin dhe nuk e donë kombin ai që donë ta kthej vasal të një shteti tjetër. Shikoni çfarë ndodh sot. Sot prodhimi bujqësor në Shqipëri, dhe unë e kam denoncuar në 10-ra qindra herë, po shkatrohet me një shpejtësi të madhe. Po vin nga Prenjas, isha mbram në Prenjas. Dhe çfarë më tha një qytetar? Kishim në fshat 400 lop. Kemi disa dhjetra. Tjetri mbushte arkat me kumbulla dhe i hullte në kanal. Me radhë. Sepse atë që se bën askush në botë e bën ky. Me dogmen kamioni po pret 1100 vite në dogana. Po çdo vend i botës në kulmin e prodhimeve të vendit të tij e vën një kufizim. Prit thotë çestmi atu. Ka marrë tu para disa vitesh dhe kolegjar më than mua që un mollt i çoj në Sarandë. Po në qofë se ne nuk e mbrojmë tregun për një periudhë, sa të shisë një moldë, moldë tuaja kalbër në degë, kalbër në tokë, prodhimet tuaja birë, e bënë të në çdo vend,
e bëjnë dhe ata që kanë firmosur çdo lloj marrëveshje. Këtë si e kompensë, si e zgjidhet Irama këtë? E zgjidhë se bujqërit po eksportojnë në Beograd. A e dini u çfarë po eksportohet? Ja u themun. Po eksportojnë plerat kimike të oligarkëve të Ramës. Se ja është lista, është e vërtet. Janë rritur eksportet me Serbinë 30%, nga cilat 20% janë eksportet e plerave kimike. Të depozitura në Shqipëri, me çmimet larta fermet duke kanë bletë dot, dhe këto i rieksportojnë, dhe ky është eksporti shqiptar. Ne s'prodhojmë as një kilogram, as ure, as nitrat, as një nga këto më. Kurse eksportet, importet serbën në Shqipëri janë rritur me 250%. Janë rritur pra me 2.5 herë. Në një harë kohor, 2 vjeçar. Ndaj dhe sot kolonja është në rrezik, kombi vet është në rrezik. Nuk po ndalem në aspektin tjetër, se nga vitin 1912, gjerë në vitin 1999, ne erdhëm si një komb gjysma i pushtur, gjysma në Shqipëri, fitom lirin në 90-ën dhe po estim. Kosova u bë e lirë, tani kombi shqiptar u bë i lirë, fuqia e tij u dyfishua, dhe në këto vite, në vend se të përfitojnë shqiptar, dhe shqiptar po përfitojnë, ju them unë ju, se ajo rrugë, ajo po sjellë çdo vit miliona qytetarë të Kosovës për weekende, për pushime, për biznese, për tjere tjere. Dhe jep çdo vit jo më pak se 350 milion euro në Shqipëri. Por kjo duhet ndodhë në çdo gjë. Në vend pra se të ndjehemi dy herë më të fort, edhe në arenë ndërkombëtare, të kemi një zëtë përbashkët, ne shkojmë të njësuar me Beogradin, dhe thot që unë kam mikë shumë, thot atë, pavarësisht se ai nuk njeh genocidin e ushtruar ndaj shqiptarve, nuk njeh faktikisht, jo që s'njeh shtetin, por deklaron se do bëj gjithçka për të mbajtur strukturat e shtetit serb në Kosovë. Deri dia ishte Deljezez, u desh lufta në Ukrainë që botat që prendimit realizoi përfundimisht se Kosova është kufiri i saj në Ballkan, i tij në Ballkan, kurse ky vazhdon bën në mënyrën më të pacip avokatin e Vučićit dhe të Serbisë në për samite, mos u kërkoni të zbatojnë embargon, mos i bini në qaf, është më mirë kështu se sa po të bëhet ndryshe, o kështu ose luft, një njeri, edhe i pamen, thëmë vërtetën amë të apo jo, se ju garantojnë ju që luft, Serbia me NATO nuk mund të bëj kur, edhe përsa i përket mbrojtjes, është vetëm NATO-ja përgjegjëse direkte për mbrojtje e teritorit Kosovës. Dhe i thanë ati, sa filloja, i sa u takua me shtabin, çfarë i thanë gjeneralët e tij? I thanë zoti president, ne të themi se në qofë se ne bëjmë veprime. Një veprim po të bëjmë në veri, në 4 orë NATO-ja ka gati planin e bombardimit të ushtrisë serbe. Po ky vazhdon avazin e tij. Pra, a jemi ne në rrezik? Jemi në rrezik me një qeveritar të tillë, me një kryeministër të tillë. A pyetet sot kjo qeveri, jo për demokratët, jo, se ata i konsideron armiq, i konsideron dhe nuk i pyet fare, po a pyet për socialistët, ende e thjesht të ndershëm, më thoni mua. Unë ja u thash dhe në parlament, dy ditë më parë, hajde të shkojmë, dhe jam gati, ja e them me sinqeritet me ju, jam gati të shkojmë në çdo organizatë të tyre, edhe të ulem me ta.
të diskutojmë me ta. Sepse këto që i bën ky janë shumëzim me zerot qytetarëve shqiptar. Ky shumëzon me zero. Këtyre u shkatrohen fermat çdo ditë u kalben prodhimet, ky thot bujqësia po lulzon. Ka vendosur një ka shtrua qeverinë në një makineri të tmesh për mashtrimi. Vetëm për rrugën Korçë-Kolonjë në vitin 2018 keni deklaratat e ti se rruga përfundon vitin e ardhshëm. Dhjetori që kaloi çon ministër dhe thotë se rruga përfundon në 4 muaj. Rruga vazhdon dhe shton parat të xhepat e tyre. Pra, bazojnë çdo gjë në mashtrim dhe bazojnë gjithçka në vjedhje. Makinerie të mërshme e vjedhjes qytetarëve. Me bordet që ka vendosur, ka vjedh nga xhepat e qytetarëve nëpërmjet rritjes të VSH-s. Fiks 400 sa milion euro. 400 sa milion euro. Nafta është 80 euro për fuqi sot në treg. Është me lirë shumë se ç'ishte para në fillim të luftës. Këtu vazhdon mbi 2000 sa. Tani, tjerë thonë se ky është aksionerë tjerë. Një gjë është e sigurt, që 250.000 ton naftë futën kontraband. Kjo me statistika. Pra, ne jemi në një situatë në cilën shqiptarët për një kompleks faktorsh po braktisin Shqipërinë në mënyrën më masive. A duhet ne t'i dalim zot vendit sot? A duhet ne të pajtohemi me këtë rrokullisje? Unë besoj se asnjë kolonjar, asnjë koloniare, pavarësisht nga bindjet partiake, jo partiake që ka, nuk mund bjeri dakord me këto politika. Dhe unë ftoj të pyesim veten, qëfar arritjesh ka që ne t'i besojmë këti njeriu dhe këti regjimi? Ne nisëmi për në Bruxelles, ky don me çdo kusht na çoj në Beograd. Ne ishim me rrogat më të larta në rajon, sot jemi me rrogat më të ulta. Në vend se të shtoj prodhimi, ju themun ju, rritja në 8 vitet e ti ka qenë me 400 miliard, rritja në 7 vitet e Partisë Demokratike ka qenë 500 miliard. Dhe janë statistika të ti këto. Po borgji ti është 500 miliard, borgji i përparshëm i yni ishte 320 miliard. Pra, çfarë duhet bëj tjetër ky me ne si shqiptar që ne ta tolerojmë dhe ta pranojmë? Ky po sillet si një pushtues. Ky po sillet si një pushtues i vërtet për shqiptar. Ky ndjehet shumë herë më afër me Aleksandr Vučićin se me Albin Kurtin. Po pse? Sepse Albin Kurti nuk pranon projektin e Ballkanit të hapur, një projekt mirëfilltas antishqiptar. Dhe ne duhet jemi shumë mirënjohës atij që po e kundërshton marrëdhënies shqiptaro-serbe. Nuk mund t'jenë kur të vërteta në qofë se ato nuk kalojnë nga Prishtina. Se ka patur marrëdhënie shqiptaro-serbe vasalitetit plot në vitin 45 me Enver Hoxhën dhe tani. Çfarë kanë sjell ato? Përkundrazi, një gjën për shqiptarët kanë sjell, siç u provu në Kosovë. Unë dëshoj të ndigjoj ju, të ndigjoj mendimet tuaja, por gjithashtu të ftoj
të angazhohemi me përkushtim në debat, në diskutim, në dialog me çdo qytetar dhe qytetare të Kolonjës. Vendi është në rrezik, Shqipëria është në rrezik, dhe cili do që të thotë jo, le të paraqes argumenta dhe ne të diskutojmë me të. Por sot, gjykoj se një vend që po shpopullohet me shpejtësi marrëmendëse, një vend në cilin për herë të parë, ne t'jemi realistë, edhe në Shqipëri dhe në Kosovë dhe kudo, ekzistencën, një nga faktorët më themelorë të ekzistencën kanë qenë nënat tona. Por vitin e kaluar ne kishim më shumë vdekje se lindje në Shqipëri. Dhe ky është një lajm shumë hidhur, as pak i mirë. Pra unë duhet të ndigjoj ju, të ndigjoj mendimet tuaja dhe të garantoj se ato do merren parasysh nga Partia Demokratike, do pasqyrohen në programin e saj. Ju falenderoj shumë. Faleminderit, zoti Berisha. Tani do kalojmë tek pjesa e diskutimeve. E ka kërkuar fjalën zonja Erinda Mino. Përshëndetje doktor, mirë se na erdhët. Ju shohim si shpresë jo vetëm të kolonjarëve, po dhe të gjithë shqiptarëve. Pasi vendi sot është jashtë mase shumë në rrezik, unë kam mbaruar për psikologji në Tiranë. Jam e papunë. Jam nëna e tre fëmijëve, i rritë vetëm të tre fëmijët e mi, dhe jam pa as një loj për krahje, ndërkohë ka që 90 orë më kanë prerë edhe ndihmën ekonomike dhe kjo është e qëllimshme. Më thomë sistemi, ndërkohë që vetëm për mua është sistemi, për të tjerët jo. Të henë më fillon djali dhe gjimnazin, pas një loj të ardhure nga ky sistemi poshtër. Si që tha dhe ju, bujqësia është për kuje të zezë, sepse unë jetoj edhe në fshat, nuk po mundemi të mbjellim do të asgjë për shkak të naftës, që është, nuk ja dalim do të për asë një gjë. Energjia elektrike, po, kam shumë probleme. Ka shumë probleme që duan zgjidhje, unë fola vetëm për allet e mija. Faleminderit. Kalojmë. E ka kërkuar fjalën zoti Festim Çaushi. Mirë se erdhe, doktor. Për herë të parë të kam takuar në 92-shin kur isha 22 vjet. Sot unë dukem edhe ti më i ri si atëherë. Dhe të urojmë të kesh një punë të mbarë me të gjithë kolonjarët, po edhe me gjithë shqiptarët. Siç e tha dhe zonja përpara, kemi probleme me bujqësinë, se ne këtu në Kolonjë vetëm me bujqësi merremi. Problemi kryesor është nafta, plerat kimike, se të tjerat i punojnë vetëm. Si do të na zgjidhet ky problem? Mundet na ndihmoni ju? Faleminderit, kaq kisha unë. Faleminderit. Edhe nëse keni sugjerime tuaja, mund t'i jepni. Zoti Ardian Dervishi. Përshëndetje doktor, ju uroj mirë se ardhjen. Faleminderit që na nderuat. Unë jam arsimtar për 22 vitesh. Gjatë punës time këtyre viteve më ka rënë rasti që të shkoj edhe në fshat, në disa fshatra. Dhe më vjen keq kur shoh shkolla të braktisura, nxënës që edhe munden që prindit e tyre dhe ja u plotësojnë dëshirat dhe nuk ja u plotësojnë, fshatra të boshatisur,
nuk kam meritokracinë arsim, nuk më pëlqen që ta bëj diskutimin tim me nuk. Pra duhet të shkoj gjërat me pozitivitet, por nuk ka realisht, nuk respektojnë specialistët. Ka dhe lëndë të caktuara ku ka mungesë specialistësh, por kjo është tjetër gjë, ata prapë nuk i respektojnë ligjet, kanë zgjedhur të tjera rrugë. Shikoj njerëz të mirë, njerëz punëtor nëpër shtrata, njerëz që punojnë shumë por janë të pambështetur dhe të pambrojtur nga kjo qeveri, sipas mendimit tim. Doja të thoja edhe një herë, doktor, domethënë me çfarë mund, si me hapjen e këtij dialogu të madh, çfarë mund t'i premtojmë neve kolonjarëve, pra intelektualëve, pjesës së shëndosh të shoqërisë, gjithashtu edhe atyre fermerëve që përpiqen kaq shumë. Çfarë mund të ndryshojmë? Çfarë do bëjmë ndryshe? Kjo që t'u japim atyre shpresë dhe diçka tjetër. Kolonja është e braktisur, kolonja është e haruar, e boshatisur, por kolonjën e duan kolonjarët. Unë nuk dua që të mbetemi të ajo shpreha që kolonjës i ka mbetur vetëm emri. Kolonja e ka emrin. Kolonja e ka titull emrin, me gjithë bëjmë dakord këtu që e ka titull. Ju faleminderit. Bravo. Faleminderit doktor. Misare dhe. Faleminderit për diskutimin tuaj. Zoti Soj Dolati, këtu larti, afër meje. Mirë se erdhe doktor. Përshëndetje të gjithëve. Edhe unë si Ardiani jam mësues për 20 vitesh. Mirë po sot këtu në këtë panel, pavarësisht se fokusi kryesor duhet jenë qytetarët e kolonjës dhe jo allet personale, unë fokusin tim edhe me detyrën e sekretarit të Partisë Demokratike e dua ta përqendroj tek një parti demokratike e fortë. Sepse, të jemi të sinqertë, që në fillim të fjalës tuaj, thatë në kolonjën e dietarëve, por kryesorja është erdhe dhe po vjen në kolonjën e njerëzve të lirë. Në fokus të gjithçkaje duhet jetë liria. Njerëzit sot janë të frikësuar, njerëzit sot janë të traumatizuar. Dhe kjo i bën ata që të braktisin shtëpitë e tyre, të braktisin njerëzit e tyre, të braktisin pleqt e gjithçka tjetër. Periudha pas 25 prillit ishte një periudhë traumatike për gjithë kolonjarët, për të gjithë demokratës. Këtu po shikon një sallë me njerëz të nderuar e të respektuar që shumica prej tyre kanë humbur punën që prej 2013-s, se si ja bëjnë shpirti tyre e ti. Pra, vetë 8 vite, më falni se s'dua ta bëj në aspektin të shajmjeri, në fokus të gjithçkaje duhet jetë bashkimi demokratëve. Por vitet e Lulzim Bashës për Partinë Demokratike ishin shkatrimtare. Nuk dua kurse si që të krijoj përçarje midis demokratëve dhe por ama në thelb të diçkaje, të gjithçkaje është që të gjithë ne duhet punojmë për një parti demokratike të fortë. Jo më kot, të gjitha momentet historike të vendit tonë janë të lidhura me Partinë Demokratike. Je simbol për mua, je simbol për shumë kolonjarë, je miku i gjithë kolonjarëve, sepse në fillim të gjithçkaje, përpara se të na sillnje vizat, qarkullimin e lirë nëpër Europë, përpara se të na sillnje antarësimin në NATO, në fillim na solle fjalën e lirë, që sot po vritet. Kaq kisha unë, edhe një herë faleminderit. Faleminderit për diskutimin tuaj. Edhe zoti Angel Sulejmani dhe pasaj do kalojmë. Kush ka dëshirë të flasë, mund të flasë. Mbajeni mikrofonin se është për transmetim, faleminderit. Jemi të dy moshatar gati, edhe nuk jam antar i PD-s. Unë kam qenë student, ju që doktor Kavaj, kemi nga një muaj në një kalzan në ushtërije bashkë, kështu ere pa që takojemi, ere pa që takojemi bashkë, sepse unë kam qenë, nuk kam qenë me politikën, sepse kjo politikë është politika otike dhe të ka pëlqyer. Kam qenë antar i partisë punës, të këtar partia, antar plenumi, këmë të partisë, kështu që mostrojmë me këta. Sot nuk kam asë interes, po fare asë interes, politikë, ekonomikë, por do t'jap disa mendime për të mirën e përgjithshme të këtyre që janë mbasnesh. Të lutem. Ta që dy probleme, doktor, të prezentova të gjitha këto gjëra, sepse juve po ndjek për atë arsye që keni thënë që do të bëjmë një ekonomi shkëmbrane.
Nuk e di, do me thënë, e kemi prietuar dhibshëm ekonominë të regut, po nuk dinim dhe ajo alternativisht. Ekonomia liberale, po thuaj se e mbylli cikin, doktor. Ne sot kemi një politikë kaotike, sepse dhe bazë ekonomike është kaotike. Sot të tërë po thonë nuk shqitet, nuk shqitet, nuk shqitet. Por me çfarë arsye do shqitet? Ta si të vetë pahava të dërjet të doktor. Ju do të korrigjoni dy gabime që kemi bërë vetë. Një qeverit e para. E para duhet të shikoni ndarjen, rindarjen teritoriale dhe sistemi gjyqësor. Nuk ka shtetë, po s'ka drejtësi, po s'ka sistem gjyqësor. Që në kohën e Sami Frashit, 1965, Kolonja, Korça, Kosturi dhe Starova ishte nën prefektura. Ishte nën prefektura. Sot Kolonja është këthyrë një fshatë, po kështu të Shqipëria. E shkaku që u prish Kolonja ka filluar kur hoqët drejtësinë, hoqët gjykata e prokurorisë në Kolonja. E kam ndjekur me vëmendje të dinamikën, dhe derisa kishte gjykatë, prokurorinë Ersek, Kolonja ishte e populluar. Në momentin që u hoqën gjykata dhe prokuroria, Kolonja mbaroi. Po si Kolonja të tyre Shqipëria tash, nuk se ne mos e bëjmë Kolonjë si qendër botës. E dyta, doktor, që do të zgjidhni. A është ndarje territoriale. Nuk ka nevojë Shqipëria për gjatë bashki. Nuk ka nevojë dhe Maliki dhe Kosta bashki. Si që ishin në kohën tonë 26 rrethe, të shikoj 26, 27, 28, 25, por është ndarja më e bukur territoriale, sepse janë bashkuar me bashkësinë e interesave familjare, kryqëzore, ekonomike, dhe 26 rrethe, me 26 gjykata, me 26 prokurori, nuk është një kosto e madhe për shoqërinë. Të lutem. E dyta që do të korrigjosh ke gabimin që ke bërë në kohët e para është prishja e instituteve të studimeve dhe kërkimeve. Sot të të bankohen, s'kemi trek, s'kemi këtu, kemi prodhim tepër, po kush ti thotë që të mbjellë mollë Korça? Korça ma në Shqipërinë me panxarë. Që duhet mollë të Korçës? Pas të i mollë, atë ke fundit, e shke frunë mas buke. Ne duhet të ambuke njërë, pas të të shkoj mollë. E të rfushe Korçës mollë, doktor, nuk janë njëri. Këdhe institutet që të ke fundit, 5 institutet, nga 20 veta, 100 veta, me nga 10.000 dolarë, 1 milion dolarë vetë institutet. Nuk ka në kostët jashtë të konshme. Por në fund të fundit produktet planifikimi prodhimit, sepse dhe po të planifikua prodhimi, të ke një kuotë, nuk është punë nëse... Se të shi, unë më ka hazu të merë doktor, ku kam parë lushin mollë. Pa të tjela të tjela në lushin me mollë. Shdo mollë anë lushin. Mollë anë lushin të begrurit, të begrurit tjelit. Të bëjë pambukut. Por këto i bëjnë institutet e kërkimit. Kështu që dy gabime që këni perë nga në kuptimin, jo gabime se a ishe në logikën e dhe e treta arsimin, doktor. A do të kryojmë ekonomi sovrane? Që të kryojmë ekonomi sovrane duhet të fillojmë të mendojmë pas institutit edhe për arsimin. Nuk do njeri të punoj mekanik, doktor, nuk do njeri punoj saltator, nuk do njeri të bëj mekanizator. Dhe këto janë arsyet që ikin njerëzit. Nuk ime andot, kjo ekonomia, kështu ka e shkatadistur. Sepse ne nërse kemi 7 ambulanca, me nga 3 shofer, 20 oficer, shofer, arqojnë nga 20-30 litra nafë në kurt, po që dhe 5 doktor këto të rinë, që të dhe në kurt shirësit. Shiko, është një kimje thjeshtë, doktor. Sepse, pëse mos vi doktori, për dhe ne ke doktori? Ne kishim një kuotë që moti, 500-600 veta një doktor. Më në gjitha të doktori që duhem 500-600 veta. Sot e kemi njimi. Këto vite, 4 vite të fundit, zbriti në mënyrë trufeshme, se të ikën mjekët. Ikën mjekët. Po më në gjithë, për të vi një doktor për i kajsa e mine këtu. Pse do doktori? O doktori është në punë si shtetit. Nuk ka të bëjë doktori, do s'do doktori. Doktori ikë në aparat më shumë nërse, ikë dhe shko nërse. Dhe kjo, sepse, edhe kjo është një mekanizm që njërëzit ikë se s'ka doktor. Si që i darësimi. Shdo me dhe kjo këtire fëmi nuk vimë shqimë. Shiko,
edhe një fëmijë tjetër në zonën e thellës, dëgjoj më sosi, shoqëria këtë detyrë ka. Të kujdeset për individet e dobët, jo për të shëndoshit. Se ne themi që jo duhet 5 fëmijë që të vejmë sos. Po jë 4. Ti lama të apatije, ti detyrojmë ata tikin. Në fund të fundit, doktor, nëse nuk i kthehemi prodhimit të bujqësor, industrial, të vendit, ekonomin do të kemi këtu, politikë do të kemi kaotike, sepse nuk më qëtet me asnjë. Nuk e kuptoj, turizmi, qëta të ardo ka turizmi? Turizmi së përstrukturës. Sot vjen turizmi, nësë të zvjen, valimit e ekonomia. Ekonomia do të prodhohet, do të marë qime natyrës, e ka të në marështi 300 vjetë për para. Qëfari me natyrës edhe e këtë në prodhim, shëqërisë kjo është vlerë, pas e tjera të rektia shqita duash, nuk vitë një. Eshtë futja t'ja fusim. Dhe kështu të më këtoj që, doktor, po. Ajo puna e sovranitetit, ekonomisë, këtë kjo për më përqenë, doktor, dhe kësaj më shtetju ne. Iku globalizmi. Se cili të shikoj punë e vetash. Faleminderit shumë për analizën tuaj dhe pikat e diskutimit. Ju lutam nëse mund të fikni telefonat, sepse ndërhyn në transmetim. Tani, kush dëshiron tjetër që ta marë fjallën? Ja, një moment. Direkt mas. Shumë shkurt. Është një çudi e madhe, sepse... Më falë, vetëm ju lutëm prezentoni për para. Po thash, kujtimi saj. Falem deri. Është një çudi e madhe se kemi 90, vetëm këto lathe e themi. Partia Demokratike, këto lathe. Iku popullit shqiptar, edhe Partia Demokratike akoma ishtë. Ore, qartë do bëjmë? Lere që kjo, kështu, ore, shto bëhet? Këtë duham ne. Neve na ke pas. Na ke pas. Kaqë, shto bëjmë? Se një qëban aty i smurën 5 dhen, edhe ikën në mendja, thotë, që mu bethët, se më ikën 5. Po nëmë ne iku populli, këtë qëban i onë, që po bëjmë? Po ikën populli, iku. Këtë qëban, që po bëjmë? Ne shto bëjmë? Ne duham, shto bëjmë? Ne na ke pas. Kjo është pyetja. Edhe thënia ime. Faleminderit. Përshëndetje, doktor. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje. Isot dhejnë e djetorit, kemi qenë në një logore në rrugë e Kavajs. Kam qarun, ke qareti, kur unë bërë, 31 prilin. 31 masin e 2 prilin, që do një shkotër. Unë edhe flamurin, ishme i sërpeqë. Ta shima, sot jam i gjinë ndërtimi, jemi shumë mirë. Kemi standarde, kemi punuar dhe, lare që atëm njëzit, ekonomia e cënë, biznes e cënë, se cili shikon punë e shtetit, shikon biznesin, ashtu si që ke edhe atë zonjën, që vete jashtë, këse edhe përnda. Dë gjëra, nuk të shumë, ishë dorma ku të marrë shpushtetin, ku them ti, të marrë unë se mërë ti, se unë të pushoj ti nga puna, nga deputetin nga tëra, lëri servilizmat, të ngopën ato, merë masa para prake, zero tolerancë krimit të organizuar, që bërë 2005 me sekolë jeldashin, dhe aty gabave, leshtëm ta, gabave, që se vure kryetar për të jetë djallë, kapetan, indri shpirti jetë, edhe vure atë sara kaqan, që shqitit e bjetë, masë ka bëj njëri, ka që për më nga. Pjesët dë muzë këtu janë blerë. Edhe janë shqitor, si domate, kësta vizë. Veri këto, vëtë në vishë, në barë. Faleminderit. Kusht tjetër e dëshërën fjallën? Po. Senare, doktor.
Ju lutem vetëm afroni mikrofonin dhe prezanto. Tashi të gjitha fjalët u than edhe nga ju edhe nga pjesëmarrësit, un kam një pyetje. Për një njeri arrogant, i papërgjeshëm, drogazhi, ai që ka trashtuar popullin edhe kombin, kush është masa e fundit në rang demokratik? Do me të ndua, kush është... Kush është, si të them, masa e fundit demokratike për këtë person? Jo, pot më pyesin mua, dimë që bëjmë? Dekord. Kalkisha, faleminderit për pyetjen tuaj. Po, zotria, aty mbrapa. Përshëndetje, doktor. Njërë ratë parë, duhet falenderoj të gjithë pjesëmarrësit këtu, sepse këta demokratë kanë qenë 110-ën edhe gjerë sot në 2022-shin. Unë kishe dy pyetje. Njërë ratë parë, me ardhjen pushtetë të Partisë Demokratike, çfarë do bëj për këtë shtresë që u janë mohuar të gjitha të drejtat, u janë prerë, si shta ajo zonja ndihma ekonomike, u është prerë ratërmeti këtu, ne demokratëve na hoqën nga lista, pavarësisht se na ishin prishur. Subvencionimet në buqësi, në plektori, e gjithçka. Edhe unë jam një mendim që ata drejtorë edhe ata që kanë bërë këto marzira, po kufesohet pasuria dhe të ndajet gjithë demokratëve që u është mohuar kjo e drejtë. Edhe të futen edhe në burg, po kanë shkelur ligjin. E dyta, në ardhjen pushtet, ata deputet që të marin mandatin, jo të vinë këtu në Kolonjë dhe të bëjë si mbas shefit tyre, të zgjedhin drejtora, përgjegjësa, sojnë, farefisin, krushkun, mikun, ata letin vajnë në shpite tyre, miq, krushk, çfarë të duan. Partia është e gjithë e këtyre demokratëve. Edhe drejtorët edhe ata të vizetojnë me bazën, edhe të zgjedhë baza. Sepse gjatë tyre 30 vjetë për këto kemi vojtur, edhe jemi atë ku jemi. Faleminderit, doktor. Edhe na prind, ne na ke. Pra. Faleminderit. Dikush tjetër? Okej. Po. Aty në fund. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje gjithëve. Jam Ledjo Gjelali, i diplomuar në Universitetin Politeknik të Tiranës, inxhinieri fizike dhe master, po në inxhinieri fizike, fizik mjedisore. Kam 3 vjeç kam mbaruar masterin, akoma jam pa punë. Arsyeja është sepse jam demokrat. Kudo që vete, kërkoj demokratëve punë. Të gjithë kështu, dhe ime motër e mbaruar me mesatare shumë të shkëlqyer, 96 masterin. Me dy gjutë të huaja të mbrojtura dhe gjithmonë në azen këte në gojë. Ini demokratë, ini familje demokratësh, këni patur Gjergjan shef Shiku dhe shef Ashimi. Gjergjan ka 20 vjetë, fjera vjenu ka shkëtua, është ja shtetit, dhe këto në azirë në gojë. Kur do mbaroj kjo? Kur mund futemi në punë? Ka që kisha, faleminderit. Faleminderit. Kush tjetër e dëshiron fjalën? Okej. Okay. Atëherë mbyllim këtu me diskutimin tuaj. Ka dëshirë dikush tjetër? Atëherë po, do ta përmbyll doktori. Ju falenderoj shumë për diskutimet, për çështjet që shtruat, mendimet që dhatë dhe pyetjet që bëtë.
në qofë se marim dhe analizojmë këto 8 vite krahasuar me 8 vitet e mëparshme, Shqipëria u rrit po të zbresim borxhet dhe diferencën në rritje 170 miliard lek më pak. Shqipëria në këto vite nga vendi me rrogat mesatare më të larta në rajon, duke lënë mbrapa edhe Rumaninë dhe Bullgarinë, u shndrua, është sot në vendin me rrogat më të ulta. Shqipëria nga vendi i cili në vitin 2007 gjerë në vitin 2014 pati rritje të përvitshme të popullatës, ka humbur nga viti 2014 gjerë në vitin 2021 me largim hapsirën e bashkimit e Europian 774.417 qytetarë. Rallë mund gjesh në një vend në luft civile që të ketë humbur 26%, 27% populatës në një kohë të shkurtër. Si ne. Pa diskutim. 80% e tyre të ri. Pse të gjitha këto? A është ky një vend pa resurse? Unë u them ju se nuk ka vend, nuk di në një vend tjetër, nga ato që njohun, që të kenë burime pasurore më të mëdha se Shqipëria. Absolutisht. Por problemi është se këto burime pasurore nuk janë ma një bekim për banorët e saj, po janë një mallkim për banorët e saj. Se këto pasuri natyrore shfrytëzohen sikur qeveria ishte një qeveri kolonialiste dhe jo një qeveri e qytetarëve shqiptarë. Ju folët për prodhimin. Nuk ka asgjë më transishme sa të ketë prodhim ky vend. Dhe ky vend ka potencialet jashtëzakonshme prodhimi. Qoftë në bujqësi, qoftë në industri, qoftë në minjera, në shërbime, në turizëm dhe në çdo fushë tjetër. Por ky vend në këto 8 vite po ta stigmatizojmë, pasqyra më e qartë është rruga Korçë-Kolonjë. Do jap për krahasim dy rrugë. Rrugën Orikum Sarand rreth 80 km dhe rrugën Korçë-Kolonjë 40 km. Rruga Orikum Sarand në një tren shkembor rekonstruksioni u përfundua në 18 muaj. Rruga Korçë-Kolonjë është filluar në 2013-ën, është shpallë se përfundon në 2019-ën nga duhet përfundon të 2016-ën, është shpallë se të përfundon në 2019-ën, u shpallë se të përfundon në 2020-ën e me radhë. Po pse kjo, do t'ja u them ju? Sepse rrugën Kolonjë, rrugën Orikum, Sarand, e ndërtoj ai që meritonte. Dhe rastisi që ai që meritonte ishte një ish ministër, që është e vërteta,
i Partis Punës dhe Mullët dhe i Qeverisë Socialiste Ismail Ahmeti, por që kishte një kompani ndërtimi serioze dhe vetë ishte serios në punën që bënte. Rrugën Kolonjë, Korçë Kolonjë, e mori në dorë deputeti, ishte deputeti i Partisë Socialiste. Kjo është e vërteta. Dhe ky, sa po erdhën socialistët të pushtet, nuk bën gjë tjetër vetëm ndan para me ta. Ndan para me ta. Në qoftë se loti i parë u prokurue me 17 milion euro, 17 kilometra, 17 disa kilometra, 4 kilometra atë loti dytë u prokuruan me 20 milion euro. Dhe vazhdon shtesa, shtesa, se vazhdon vjedhja, vjedhja. As nuk ka tunel, as nuk ka viadukt të madh, as nuk ka ura të zgjatura. Ja u thash këtë se përveç grabitjes që u bëhet pasurive kombëtare nga klientela dhe qeveria së bashku, vidhen dhe shpërdorohen në mënyrë të tmerrshme fondet publike. Ndërtohet një kilometër rrugë me 22 milion euro, autostradë në fush. Ndërtohet një shkollë me 4 milion euro. Mirë po, ju duhet ta dini dhe ata që janë inxhinierë ditë. Në botë ka manuale ndërtimi. Në botën perëndimore dy janë kryesoret. Manuali Amerikan dhe manuali Bashkimit Europian. Ato fillojnë me Gozhdën dhe përfundojnë me tunelin, i kanë kostot për të gjitha, për çdo vepër publike. Vetëm Shqipëria ka manualin e korrupsionit dhe hajnisë. Një shkollë kudo në Shtetet Bashkuara, në Europë kushton 600.000, 620.000 euro apo dollar. Në Tiranë para 3 muajsh është përfunduar shkolla që shkojnë e shifeni kush të shkojë, sill 4 milion euro dhe jo kaq. 4 milion euro plus interesat 6.5% që po tishte marrë në bankë e mirje me 3%, 6.3% që do i paguen ndërtuosit për 7 vite me radhë. Pra, Edi Rama e ka shndruar administratën në një serë të ngroft hajdutësh. Ju kanë përzan nga administrata dhe u zëvendësuar me patronazhistë. Por me qenë sa i vetë vjedh, dhe vjedh me qindra dhe vjedh shumë atë mdha, atër të gjithë vazhdojnë e vjedhin. Ju e keni gjua aferën e djegësave, 420 milion me firmën e ti, me firmën e ti duke i thanë enti i prokurimit, enti zyrtar i prokurimeve publike të Shqipërisë, nuk mund të firmoset kjo kontratë, se është në kundërshtim me ligjin. Dhe ai thot, unë firmos paf, dhe vjedhe, se në qofë se firmos paf, si kryeministër, duke shkel ligjin, ti e bën atë për të pasuruar veten, se ndryshe nuk bëhet kurrë ajo. S'mund ta bësh kurrë një gjë të tillë. Është lëshuar në një pashpirtësi të madhe në me krizën. Në 8 vite, rrogat e qytetarëve shqiptar janë rritur shumë më pak se sa që është rrit inflacioni. Çmimi i ushqimeve bazë është dyfishuar. Kështu që rrogat de facto janë të pak të 20% më të ulta se ç'ishin në 2013-ën. Po borgji, ky ka marrë 500 miliard lek borgj. Me 500 miliard ky mund të rriste 3 herë
çdo pension, çdo rrog, çdo ndihmë ekonomike në Shqipëri. Jo, sepse do ndërtoj rrug me 20 km, me 22 milion euro kilometri për të vjedhur 19 milion dhe për të fut në rrug 2-3 milion. Pra, në këtë mënyrë, ne po shkojmë duke bërë Shqipëria një vend ku nuk mund të jetohet. Ju keni shtruar probleme të mëdha. Probleme me bujqësinë. Nuk ka diskutim se bujqësia është një potencial i madh i Shqipërisë. E vërteta është se ne investuam në infrastrukturë në zonën rurale, në Shqipëri rurale, 3.2 miliard euro. Ata që mendojnë se ne kemi investuar më shumë në rrugë kombëtare, jo, ju them unë ju. Investimi maksimal i ynë ka qenë në rrugë ujësielsa kanalizime shkolla të Shqipërisë rurale. Nuk e përfundon projektin. Donte të paktën edhe 2 miliard. Pse? Ajo ishte Shqipëri mesjetare, mor zotri. Shkon qafzez ti po deshe. Nuk e di mund të shtru rrugë apo ato rrugë që kishte Shqipëria rurale, ato janë të paktën të 5 shekuj, ose rrugë qerrësh ka patur gjithmonë. Ti kur janë, ka dalë qerrja, njerëzit kanë ndërtuar rrugën e qerrës. Rruga e qerrës është rrugë e pashtruar, rrugë siç është ambuta apo jo. Kështu e tërë Shqipëria kështu ishte. Mbeti për të investuar të paktën dhe kjo thjesht për të ndërtuar infrastrukturën, jo për të nxit prodhimin e fuqishëm. Siç e dini, ne vum sistemin e subvencioneve. Subvencionet janë jetike dhe unë ju garantoj ju se krahas plotësimit të infrastrukturës do subvencionojmë çdo prodhim bujqësor. Shumë drejt e shtrove çështjen e instituteve. Plotësisht dakord. Natyrisht në atë formë ato nofta ishte e vështirë të mbaheshin. Por çfarë po bënim ne? Ne hapëm shkollë bujqësore në Korçë në modelin e shkollës Selanikut, i cili është model amerikan. Është modeli më i mirë i shkollave bujqësore. U hap shkolla tjetër në Golem, pra hapem disa shkolla në mënyrë që fermerët të vinë të mbarojnë shkollën e mesme dhe të jenë menaxher të zot të fermave të tyre. Sot shërbimi i ekstensionit që duhet që me ligj ekziston është inekzistent. Jam plotësisht dakord me ty që fermerët duan orientim shkencor mbi të gjithë veprimtarinë e tyre dhe ne do të angazhohemi me seriozitetin më të madh. Ne besojmë një parim të krijohen të mira aty ku është e mundur në mënyrë që të begatojnë qytetarët shqiptarë. Dhe ky parim është i drejtë dhe ky parim do filloj të funksionoj dhe do funksionoj. Natyrisht, situata është emergjente. Njerëzit u dridhën dora kur shkojnë në dyqane për të marrë litrën e vajt tre herë më shtrenjtë se sa që mirin pak muaj më parë. Nafta është në çmimin më të lartë në Europë. Ka rritur në mënyrë të tmerrshme koston e punimeve. Dhe kështu produktet tjera. Ka një rënje dramatike të prodhimit të qumshtit, prodhimit të mishit, të vezve. U bëm eksportues në 2013-ën. Ishte një arritje jo e vogël për ne. Ishte një arritje serioze. Pra, ne do i rikthemi subvencionit për çdo prodhim në bujqësi.
do të rishqyrtojmë tërësisht paketën fiskale, e cila është armiqësore ndaj fermerëve. Është absurde. Do të rishqyrtojmë tërësisht paketën fiskale me biznes në vogël. Tani hynë fuqi 23%. Bizneset janë paksuar me 107.000 gjatë këtyre 8 viteve. Kjo mbyll disa 10 mijëra tjera. Shqiptarët ikin. Ky është rezultati. Arsimi përbën një problem themelor për çdo komb. Ju siguroj se kemi patur në qendër absolute të vëmendjes. Dhe një nga aktet, mendoj unë, më të drejta, ishte mbi dyfishimi rrogave të arsimtarve. Ishte ndërtimi dhe rindërtimi i mbi 1300 objekteve të arsimore. Shtrirja e laboratorëve të informatike dhe internetit në çdo shkollë. Prap do i rikthehemi, arsimi ka bërë hapa mrapa, është pushtuar nga patronazhistët. Ka ra cilësia në mënyrë të ndjeshme, në mënyrë u përdor një politikë armiqësore ndaj trive. Çfarë bëri ky? Akt në parë rriti mesatarën për të futur në universitet. Po të rrisish mesatarën në shtatë për të futur në universitet për jashtëtor. Po thuaj me ligjë 80% të fëmijëve të Shqipërisë rurale. Se vetë kuptohet gjimnazet e qyteteve janë në një nivel më cilësor. Dhe prindërit e qytete janë më të angazhuar për sukses të fëmijëve të tyre se sa ai që punon nga mëngjesi deri në darkë djersin. Dhe ajo s'mund bëhej kur. E bëri kundrejt rushfetit që mori nga universitetet private. Tentuan ato me mua. Tentuar në mënyrë të fuqishme, po morë një karton të kuq dhe një jo kategorike. Qeveria është përgjegjës për arsimimin e fëmijëve të qytetarëve shqiptarë. Përsëri, ne i rikthehemi arsimimit. I rikthehemi me forcën më të madhe sepse pa arsimim ne nuk kemi të ardhme. Ne duhet të ecim si kombi dijes dhe jo e kundërta. Pra na i garantoj se do ketë rritje të madhe rrogash, se sistemi patronazhizve në arsim do marrë fund dhe se drejtësia do bëhet për gjithë shkeljet ligjore që janë bërë gjatë këtyre 9 viteve. E thash dhe e them përsëri, me një bosh 500 miliard, si kur as gjatë mos prodhon të Shqipëria, po me një bosh 500 miliard të marrë në këto vite, rrogat dhe pensionit e shqiptarëve mund të trefishoheshin. Ne e kemi qëllim madhor rritjen e rrogave dhe pensioneve. Pse? Ne besojmë se investimi tek njeriu është investimi i parë, më i rëndësishëm, më frutdhënës. Dhe i qëndrojmë kësaj. Por miqtë e mi, duhet bëjmë dakord dhe jam plotësisht dakord dhe me fjalën tuaj, që thatë të mos numrojmë, të mos listojmë, por të veprojmë. Koha është veprim, veprim dhe vetëm veprim. Çfarë agjende jep PD-ja? PD-ja do bëj gjithçka të shkurtoj çdo ditë kësaj qeveri dhe të arzoj këtë qeveri. Pse e bëjmë ne këte? E bëjmë ne këte parazitare dhe kjo është një armik i votës sonë. Kjo është një armik i lirisë shqiptarve. Ky ka shkelmu votën, ka marrë votën në mënyrën më të pandershme. Ky ka vendosë sistem në patronazhizë dhe kush është këtu i moshuar e ka të qartë se si vepronin ata në diktaturë. Vinë daje në zirët e Stefani, thore, dilti Stefani, se ti më duke se nuk do la votosh. E mbidhë të fshatin dhe vazhdojnë të 3 muaj rjeshtë, qëllim në kishtë të terrorizon të fshatin. Jo Stefani, se Stefani ishte Burgos, kishte kaluë, pra, mos kujtoni se vepruan ndryshe patronazhistët, jo absolutisht, si terrorist vepruan. I shkuan motrat
deputetit Partisë Demokratike dhe i thanë vllam duke qajt, sot ne nuk votojmë do të ty, sepse na erdi patronazisti na thanë qofë se guxoni me veprua, ne ja u kemi vu kamrat, ju regjistrojmë dhe ju nesër të dyja do të largohi nga puna si përmarje private. Çfarë të japim fëmijëve? Kjo punë da marë fund. Ai që ishte në kryet PD-s kishte shumë defekte dhe jam dakord me ju. Por gjëja më e rëndë që bëri ishte që me datën 27 prill nuk nxori demokratët në rrugë dhe s'do të shonin sheshin gjersa të përmbysin hajdut në voç, armikun e lirisë tyre. Qofse do të bëjmë garë, bëjmë garë. Ne jemi të vendosur të vim pushtet vetëm me votë lirë dhe vullnet të shqiptarëve, atyre që na duan, atyre që s'na duan të votojnë si duan vetë, por të votojnë. Ama të rembesh votën me banda, me vrasës, me përdorish gjithë makinën shtetërore në kundërshtim me çdo ligj. Për ta bësh makinë elektorale, jo këtë s'ta falim. Kështu që krahas vendimit ton për të filluar një kryengritje paqësore në kohën sa më të parë dhe të qëndrueshme për të larguar këtë qeveri nga pushteti, ne garantojmë shqiptarët se mbetemi të zotuar dhe të betuar për të garantuar atyre votën e lirë, garantoj Partinë Socialiste që ky ja u hoqi votën me një vendim se do t'ja u rikthejmë votën edhe atyre brenda Partinë Socialiste me një ligjë që do detyrojë çdo parti të votojë të zgjedhurit e saj. Keni shtruar një problem të drejtë shumë për emrimet. Eksperienca të mëson. Çfarë kemi arritur deri tani? Deri tani kemi arritur që kryetarët e degëve i keni zgjedh vetë pa asnjë ndërhyrje nga kreu i Partisë Demokratike apo kryesia. Dhe kjo nuk do të ndodhë. Dhe kryetari është personi përgjegjës direkt para jush. Të njëjtën gjë do fillojmë me primaret e kryetarëve të bashkive dhe këshilltarëve. Do i zgjidhni ju, nuk i caktojmë ne. Sepse vetëm në këtë mënyrë ata do jenë përgjegjës para jush. Dhe do kujtohen se çdo shkelje dhe çdo sjellje të papërshtatshme do ta paguajnë me vota nesër. Do të studiojmë se vim tek drejtorat. Jam absolutisht dakord me ju që do të gjejmë një formë tjetër që ajo të mos jetë atributi deputetit, por të jetë krejtësisht atribut i bazës. Nuk kemi ne pse të bëjmë politikën e kuadrit në zonat elektorale. Pra, duhet të gjejmë format më demokratike dhe më të përgjegjshme. Duke futur primaret, ne kemi futur pluralitetin në parti. I kemi dhënë fund kryetarokracisë dhe kjo është një arritje demokratike. Ju garantoj se kjo vetëm do shkojë duke u konsoliduar. Së fundi, pas një viti ne jemi në kam sot, si të shifni. Opozita është në kam, dhe kjo është një arritje. Opozita është e vërtet, dhe kjo është një arritje. Opozita ka shtri bashkëpunimin e saj me grupe të shumta të shoqërisë civile të cilët mbrojnë kauzat të drejta. Dhe ky është një parim i drejtë. Por përsëri, ne duhet të bëhemi një shumicë masive, dhe shumicë masive ne nuk jemi. Për të bërë shumicë masive kërkohet që secili prej jush ta ndjej veten misionar. Misionar në kuptimin që të ulet dhe të dialogoj me çdo njeri që nuk beson tek alternativa jonë, me çdo njerin që është i zemruar, me çdo njerin që mendon ndryshe nga ne. Ju them një, do të tregoj një të vërtet. Me datën 7 korrik në atë protest masive, ka patur qindra dhe mijëra
qytetarë që as nuk ishin mbështetës Partisë Demokratike, as të Sali Berishës. Çfarë ishin? Pse jeni këtu? I pyesin gazetar. Kauza është e drejtë. Jemi këtu për kauzën që mbron. Prandaj, hajde të flasim me secilin dhe të bashkohemi për kauzën. Ne mund të kemi kundërshtira, sidomos ngjirin e partisë, këto duhet marrin fund me një herë. Por, ne duhet bëjmë gjithçka me çdo qytetar të shtrim dorën, të largojmë këtë të keqe të madhe që i ka rënë Shqipërisë. Këtë regjim i cili absolutisht sillet si me qenë vasali Beogradit, këtë regjim që shkelmon çdo ditë interesat e shqiptarve, që përçmon dhe shumëzon me zero qytetar shqiptar. Në Tiranë ka me qindra kate pa leje dhe kujtohet Gaddafi pas kanë lulzuar ndërtimet pa leje. Po ku ishte ti 8 vite? Ku t'ia thuhet? Bën budalla shqiptar budallaj nuk janë. Ja këte mund t'jenë të tjerë, po ai, por shqiptari budalla nuk është. Jo. Kushdo që i njeh dhe i ka studiuar psikologjinë e shqiptarëve i ka gjetur inteligjent. Mendoj problem tjetër, por nga inteligjenca nuk vujnë për inteligjencë. Nuk mund të thuash ti shqiptarëve se nga dolën këto kate, si mbin këto kate, mbin me rishfet ato. Sepse ke krijuar një administrat që nga mjezi gjerën dark vjen rishfet edhe vjedh. Në shembullin tënd. Krimi thot zhvillon, thoshe ministri antikrimit. Sigurisht të zhvillon o ministër, velist, sepse me vela por transportohet droga. Dhe ti po pasurohesh, kjo s'ka diskutim. Po krimi, për kundrazi, e pengon thellësi zhvillimin. Krimi dhe zhvillimi, ecin në drejtime të kundërta. Po ti ishte për krim, Kolumbia do ishte sot e zhvilluar sa Japonia, apo Gjermania, apo Shtetet e Bashkuara. Por nuk zhvillon krimi. Krimi e pengon zhvillimin. Ndaj dhe ne do kemi zero tolerancë ndaj krimit të organizuar. Për këtë ju garantoj, do t'i bëjmë luftë pa kompromis dhe të sukses me korrupsionit, ju siguroj se vendosja e ligjit, sundimi i ligjit dhe një Shqipëri që ecën në vlerat më të mira të traditës saj dhe të qytetërimit perëndimor është projekti i Partisë Demokratike. Faleminderit shumë. Faleminderit, Dr. Berisha, për diskutimin tuaj. Faleminderit për praninë tuaj. Shihemi në takimet.